Në një botë ku teknologjia ka arritur kulmin e saj, janë hapur dhe shumë aplikacione të ndryshme, të cilat ndihmojnë njerëzit në shumë aspekte të jetës. Një ndër ta është edhe aplikacioni Waze, i cili po përdoret nga vëzëtësit anë e banë Kosovës për të ikur gjobave të policisë së trafikut. Waze, aplikacioni i njohur për ndihmën që i ofron shoferëve në lidhje me trafikun dhe rrezikshmërinë e rrugëve, ka marrë përmbasa të gjera së fundmi edhe në Kosovë. Ky aplikacion ka prodhuar hartën e parë të drejtë-për-drejtë në botë me shofer nga të gjitha vendet për t'i ofruar përdoruesve informacion në kohë reale, duke treguar pranishmërinë e policëve në secilën rrugë. Po ashtu, përdoruesit e këtij api raportojnë vendodhjen e policisë, aksidentet, bllokimet e trafikut, kurthet e shpejtësisë dhe ndërtimet në rrugë. Gjatë këtyre ditëve, përmes rrjeteve sociale në Kosovë dhe jo vetëm, janë duke u shpërndar video të shumta të përdoruesve të këtij aplikacioni. Siç edhe po shihet në video të shpërndara në TikTok, ka raportime të shumta të qytetarëve për vendodhjen e policisë. Nga komentet e ndryshme të bëra në video të shpërndara në këtë platformë, duket një interesim i madh për përdorimin e tij. Përveç që mund të ndihmojë vëzësit të shpëtojë gjobave në trafik, Waze mund të lehtësojë edhe ikjen dhe fshehjen e personave të kërkuar nga organet e drejtësisë, duke u ndihmuar që në asnjë mënyrë të mos bien në duart e organeve të ndjekjes. Eksperti i trafikut Fesnik Çavolli tha se ekziston rreziku i keqpërdorimit të këtij aplikacioni. Disa shoferë mund të përdorin atë për të shmangur kontrollat policore ose për të dhënë informacion të pasakt. Kjo mund të dëmtojë përpjekjen për sigurinë rrugore dhe të krijojë situata të paparashikuara për autoritetet, tha ai. Sipas tij, ky nuk është rreziku i vetëm. Aplikacioni mund të ndikojë negativisht edhe duke shpërqendruar shoferët që shikojnë ekranin e telefonit gjatë vëzitjes, u shpreh Çavolli. Arbrash Info ka pritur ditë për të marrë një përgjigje nga policia e Kosovës, se sa është në dijeni për përdorimin e këtij aplikacioni dhe se apritën të merren masa rreth bllokimit të tij.